Përshëndetje të dashur nxënës. Sot në lëndën e matematikës do të marrim mësimin njësi të matës e të masës. Rezultatet e të nxënit. Do njihni njësi të matës e të masës dhe do tregoni lidhjen ndërmjet tyre. Do ktheni njësi të matës e të masës tek njëra tjetra. Do renditni njësi të masës në rendin rritës ose zbritës. Fjalët kyçe që do të përdoren gjatë kësaj ore mësimore. Matje mase, peshore, mjet matës, njësi matës, ton, kuintal, kilogram, hektogram, gram, dekagram, decigram, centigram, miligram. Të gjitha trupat që na rrethon rëndon, pra themi trupat kanë masë. Mjeti matës i masës është peshorja. Njësi e bazë për matjen e masës është kilogrami. Kilogrami ka shumë fishat dhe nën fishat e ti. Shumë fishat e kilogramit janë. Kuintali, toni. Një ton e barabart me 1000 kilogram. Një kuintal e barabart me 100 kilogram. Pra një ton e barabart me 10 kuintal e barabart me 1000 kilogram. Nën fishat e kilogramit. Hektogrami, dekagrami, grami, decigrami, centigrami, miligrami. 1 kilogram e barabart me 10 hektogram. 1 kilogram e barabart me 100 dekagram. 1 kilogram e barabart me 1000 gram. 1 kilogram barabart me 10.000 decigram. 1 kilogram barabart me 100.000 centigram. Dhe 1 kilogram barabart me 1 milion miligram. Shndërojmë njësitë më dha në njësi më të vogla, duke shumëzuar me njësit përkatëse. Për shembull, 3 kg duhet ta kthejmë në gram. Shumëzojmë 3-shin me 1000 barabart me 3000 gram. E shumëzojmë me 1000 sepse 1 kg e barabart me 1000 gram. Kthejmë 2 kg në decigram. Shumëzojmë 2-shin me 10000 barabart me 20000 decigram, sepse 1 kg barabart me 10000 decigram. Kthejmë 4 ton në kilogram. Shumëzojmë 4 me 1000 barabart me 4000 kilogram, sepse 1 ton e barabart me 1000 kilogram. Tani, shndërojmë njësitë të vogla në njësi më të mëdha, duke pjesëtuar me njësitë përkatëse. Kujtojmë, për të kaluar nga njësitë më të vogla tek njësitë më të mëdha, pjesëtojmë me 10 njësi. Për shembull, 1 milion miligram e barabart me 100.000 centigram, barabart me 10.000 decigram, barabart me 1.000 gram, barabart me 100 dekagram, barabart me 10 hektogram, barabart me 1 kilogram. Kthejmë 5.000 gram në kilogram. 5.000 e pjestoj me 1.000, na del 5 kilogram. Kthejmë 300 gram në kilogram. Pjestojmë 300 me 1.000, na del 0.3 kilogram. Kthejmë 200 centigram në gram. Pjestojmë 200 me 100 barabart me 2 gram. Tani, hapni tekstin në faqen 105 dhe do të punoni ushtrimet e dhëna. Në ushtrimin 1 do të gjeni njësitë më të përshtatshme për matjen e masave të objekteve të ndryshme. Për shembull, masën e një ngjitëse e mati me gram, masën e një gruaje e mati me kilogram e të tjera. Në ushtrimin 2 do të ktheni masat në gram. Në ushtrimin 3 do të ktheni masat në kilogram, ndërsa në ushtrimin 4 do të rendisni masat nga më e rënda te më e lehta. Punë të mbarë.